me këtë agjensi shumë të rëndësishme europiane që luftës ndaj krimit. Gjatë vitit 2022, ashtu si që kemi ndarë gjatë periudës gjatë gjithë vitit, ne kemi shtuar shumë investimet në policinë e shtetit, duke u fokusuar gjithmonë më tepër drejt teknologjisë. Dhe mendoj që kanë qenë edhe do jetë edhe 2023-shi një vit ku do kemi një boom të investimeve në teknologji e kushtuar edhe nga sulmi kibernetik që psuam në shtator nga agresorët iranian. Ne kemi bërë të mundur që me buxhetin e 2023-shit të rrisim 7.6 herë investimet në fushën e teknologjisë për policinë e shtetit. 7.6 herë, vetëm nga me burimet e buxhetit të shtetit. Pa folur këtu, me të gjithë financimet që i kemi të premtuar tashmë nga partnerët tonë pikërisht në fushën e teknologjisë dhe kryesisht në atë të mbrojtjes kibernetike. Gjatë 2023-shit, si reagim ndaj këtij sulmi, siç e dini, po punojmë për rritjen e një agjencie, për ngritjen e një agjencie kontare për sulmet kundër sulmeve kibernetike, për mbrojtjen kibernetike, dhe në këtë kuadër do të ngrejmë në Ministrinë e Brendshme atë që quhet SOC sektorial të policisë shtetit për mbrojtjen kibernetike. Të gjitha këto i kemi parashikuar në buxhetin e ri të 2023-shit, do jenë investime të reja në fushën e teknologjisë në policinë e shtetit. Kjo mbetet gjithmonë një sfidë, është një sfidë që e kalon gjithë bota, edhe besoj unë që askush nuk është 100% i mbrojtur, por me masat që ne kemi marrë, sidomos mbas sulmit që psuam, besoj se në përfundim të ngritjes të kësaj agjencie kombëtare të mbrojtjes kibernetike me SOC-ët sektorial në agjenci të ndryshme dhe të rëndësishme që kanë informacion të rëndësishëm në Shqipëri, besoj unë ne do jemi një nga vendet me infrastrukturën më të mirë, jo vetëm rajon, për mbrojtjen kibernetike. Kështu që të gjitha këto janë parashikuara tashmë, është një projekt i qartë.